Shtohen masat për të evituar aksidentet, duke evidentuar shoferët që abuzojnë në rrugë. Duke nisur nga kjo javë, drejtuesit e mjeteve duhet të jenë më të kujdesshëm, pas në rrugët e kryqëzimeve kryesore të Tiranës, veç kamerave janë shtuar dhe policë civil. Duket se këto masa kanë patur efekt, pasi vetëm në aksionin e fundit të kryer nga policia, brenda 3 ditëve janë pezulluar 224 leje drejtimi, janë arrestuar 20 persona, janë bllokuar 23 mjete për mangësi dokumentacioni, si dhe janë dëshkuar mbi 2500 shofer. Policia e Tiranës në vijim të punës së saj kërkon dhe bashkëpunimin e përdoruesve të rrugës, si të këmsorve ashtu dhe të drejtuesve të mjeteve, për respektimin e dispozitave në fushën e qarkullimit rrugor.